Nga kryesia e kuvendit zhvendosemi tek bashkia e Tiranës, ku mbahet sot protesta e 11 e grupimit për mbrojtjen e teatrit dhe rithemelimit. Do të kem kolegun Ardit Hoxha, i cili ndodhet aty për të na treguar se çfarë pritet të ndodhë në protestën e sotme, ka një skenar ndryshe apo i njëjti skenar me atë që e mësuar edhe në 10 protestat e mëparshme. Ardit, përshëndetje. Do se në moshtre diktaturën ne nuk e pranojmë. Dhe çdo ka nisur prej disa ditësh protesta e ditës së sotme. Imazhinancës aktuale në nivel qendror dhe lokal. Opozita dhe aleatët për të instaluar përfundimisht diktaturën në Tiranë dhe në Shqipëri. Do të marrin përgjigjen e merituar. Do të marrin përgjigjen e shqiptarëve të bashkuar. Të bashkuar për një tarmë dhe aktivistë ndryshëm të aleatëve të bashkuar të teatrit, ndërkohë sepse vetëm bashkuar ne mund të dalim të protestës së sotme pak a shumë pritet jeni ato që kemi parë në dy protestat e fundit. Edhe nga disa analistë do të më ndihmonte në këtë moment për të fokusuar edhe një pjesë që bëjnë ato skenografi të protestës, nëse mund të thotë se tillë është e ngjashme me ato protestat që në fakt Sirena me goma që nga momenti në moment pritet që ti vjen plaka dhe ajo që dallon nga protesta e fundit është një mision më të shumë e veshur me uniformën e një të burgosurit dhe me portretin e Bashkiakut të Tiranës dhe që përgjithësia në një mënyrë përgjithësia për pa përgjuar në qytet normal, një qytet jetushëm. Opozita kërkon Tirana sot për në shkollat, e përgjithësisë dhe arrestimi e zotit Veli, i mëgojnë hapsira dhe përbashta, për të rinë, për fëmijë, pa edhe për pensionistë. Shumë mesazhe ka marrë gjatë rrugës. Mbetet për të parë nëse në këtë protestë të sotme do të ketë një përsëritje të akteve të dhunës që ne kemi parë në ditët dhe në protestat e mëparshme dhe përplasja me policinë e shtetit, apo do të lëftohet vetëm me djegjen e gomave dhe të mbyllet aty kjo protestë që sigurisht e theksohet është e 11-ta në radhë që organizohet javë për javë nga opozita, Partia Demokratike e Rithemelimit, Partia e Lirisë dhe nga Alianca për Mbrojtjen e Teatrit, akuzat dhe kërkesat e njëjta në fakt. Si për kryebashkiakun zoti Veliaj, por edhe për strukturën tjetër drejtuese të Bashkisë së Tiranës. Po, Esmeralda. Mirë, ju falenderoj atëherë për këtë informacion.